konkret mendoni se është paraja apo edhe kërcimimi rreziku për jeton, për të afërmit? Jo fare, nuk ka pas asnjë kërcim, sepse ata kanë ngrënë kanë pirë bashkë, vetëm para, gjithçka ka qenë interesa financiare. Interesa financiare nuk është vetëm rasti Elbasanit, interesa financiare pafund gjithë Shqipërinë, gjitha gjykatat e Shqipërisë. Interesa financiare për çështjet e pronësisë, interesa financiare për çështje kriminale, për vepra penale të rënda, gjithçka ka qenë në varësi të interesave financiare. Edhe këta, një pjesë që dole edhe nga vetingu, mos harro, kemi edhe të pjesa e vetingut, kemi edhe gjyqtar dhe prokuror, që kanë ikë me shumë më shumë vogla, po kemi prokuror dhe gjyqtar që kanë ikë me shumë më të mëdha dhe nuk mund të bëhet një krahasim ndërmjet një prokurorit që ka 20 pasuri, 50 pasuri me një prokuror që mund të ketë një shtëpi ose një shtëpi e garazh. Pra, këtu ka edhe diferencë, dhe mund ta kenë humbur vetingun për 2 milion, 3 milion lekë vjetra. Kjo është diferencë shumë e madhe. Ne kemi prokuror dhe gjyqtar me hotele. Sikundër kemi edhe ish drejtues apo drejtues aktual policie. Absolutisht, ta edhe më keq. Drejtuesit e policisë të inkriminuam deri në fyt, drejtora policie gjithë me hotele, me restorante. Nëse jemi në një situatë të tillë, çfarë mund të bëj vetëm SPAK? SPAKu. Shiko, SPAKu ka gjithë fuqinë ligjore, gjithë fuqinë ligjore. Një trup me më pak se 20 persona, 20 prokuror. Aq nuk duhen më shumë fare. Me 20 prokuror, ti e vë gjyqtare prokuror dhe krimin organizuar në vi. Pse? Vetëm, a din çka ka nevojë SPAKu më shumë? Për ekonomist. Problemi numër 1. Kanë edhe ata financiar. Jo, fal. Problemi numër 1 që SPAKu ka, që duhet të ketë kontabilist më shumë. Unë 20 vetë. Po janë shumë pak. Janë shumë pak sepse gjithë llogaria që bëhet për korrupsionin, pastrimin e parave, është çështje ekonomike, është çështje kontabilistësh, nuk është çështje hetuesish, nuk është çështje juristësh. Pra, është eksperta kontabilist që duhet të jenë pranë SPAKut. Ka shumë pak. Ata duhet të kenë paktën 100, duhet të jetë minimumi që të kenë 100. Jo, mos e ka dhaj dosje sa mund të jeton atë. Dosje ka pafund, do të ketë pafund. Është qartë. Dosje vetëm për natitet po duhen ata. Po shkojmë drejt fundit të minutazhit. Në fakt unë do t'ju pyes për një vendim të paraqitjeve të gjykatës kushtetuese në lidhje me masat e para të sigurisë ndaj Zotit Berisha, atë të detyrimit të paraqitjes dhe bllokimit të pasaportës e rrëdhimisht mos lejimit të televizjes së jashtë vendit. E konsideroi gjykata kushtetuese proporcionale masën e parë të detyrimit të paraqitjes, edhe pse Zoti Berisha nuk e respektoi duke e cilësuar aso kohë antikushtetuese, ndërkohë që vendosi t'i kthej pasaportën pra në një farë mënyre, duke vënë në pikpyetje masën e dytë. Jo. Ishte në pritshmëritë tuaja ky vendim, pra për muaj me radh, gati një vit duhet të thënë, është mbushur që ju diskutoni, ne ju pyesim nëse i takon gjykatës së posaçme apo do duhet që kuvendi të jap autorizim për masa të tilla ndaj deputetëve. Tashmë kushtetuesia ka një qartë. Ka një praktik të cilën është bërë tashmë dhe po thoj ka marr jetë kjo praktik. E para njëherë që kishim rastin e Zotit me diu më përpara, që ai hetoi në gjendje të lirë dhe nuk kishte një kërkesë tek kuvendi, komisioni i mandateve. Po diskutojmë masat e sigurisë. Një sekondë, jo të shpjegoj. Pra, bllokimi i pasaportës a është kufizim, a nuk është kufizim? Atëherë, të shpjegoj unë këtë. E para, SPAKu njërë nuk e pa të arsyeshme, me fjalë, nuk e çmoi të arsyeshme që t'i drejtoi kuvendit për rastin e parë të Zotit Berisha. Pra, masa e sigurisë që u dha detyrim paraqitje nuk përbënde një element. Ishin dy bashkë, detyrim paraqitje dhe blokimi i pasaportës. Nuk përbënde element që t'i drejtoj kuvendit. Dhe pjesa e pasaportës, e cila ka dhe ajo pjesën përkatëse të saj, është që struktura e posaçme, kur mendon se personi për të cilin po jep një masë sigurie, nuk duhet televizi sepse i duhet në dispozicion institucionit, në një moment dhe në një kohë të caktuar, orë pa orë. E qartë, mund të këtë një arsye. Një sekund. A e bën këtë gjukata, a e bën kuvendi, pra kjo ishte një debati. Pasaportën të a e gjukata. Dhe kërkesën e bën strukturë e posaçme, flasim për rastin e parë, për momentin e parë. Kërkesën për të hequr pasaportën e bën strukturë e posaçme, ta shpjegova, nuk u pa e arsyeshme t'i drejtoi kuvendit për masën e sigurisë sepse nuk ishte kufizuese dhe pjesën e pasaportës e ka sqaruar këtë vendosi gjykata e posaçme. Është i qartë vendimi kushtetueses për mendimin tim, gjykata kushtetuese nuk ka pranuar asnjë gjë, ka lënë aludime për sa i përket pasaportës. Por për pjesën e masës së sigurisë
nuk e pranoj. Detyrimin e paraqitjes se ka bërë të qartë, ka cilësuar proporcionale. Një sekond. Ndërkohë, çështja e pasaportës në vijim, ka ky vendim që u pas. Shikoj, merrni vendimin. Pra, në rastin e radhës si të procedohet. Lutem tani të flasim atë që merrni vendimin si është dhënë dhe aty thuhet me kërkesë të prokurorisë është bërë ky veprim, pra dhe pasaporta është pjesë e kërkesës së prokurorisë që person. Është qartë në aspektin procedural. Në aspektin procedural. Po, a mund ta vendos gjykata pa autorizimin e kuvendit bllokimin e pasaportës? Pasaporta nuk është kushtetuese, sa ishte i qartë për raste të tjera në vijim. Pasaporta nuk është normë juridike që duhet t'ja heqi kuvendi, sepse ajo pasaporta bllokimi i saj të kufizon lëvizjen jashtë Shqipërisë. Dhe rrjedhimisht, a është ky normalisht kufizimi i lirisë së deputetit? Struktura e posaçme, ta shpjegova, e pa të arsyeshme që duhej hequr pasaportat se dhe mos të lejoj. Avokat, i kthehemi prapë të njëjtës pikë procedurale. Po pikërisht, një sekond. Pyes më tej, nesër në rastin e parë që për një deputet mendohet se mund të shkojë në bllokimin e pasaportës, e bën këtë gjykata sipas këtij vendimi gjykatës së kam aty. Është i qartë. Po patjetër më është i qartë. Gjykata mund të bllokojë. Të gjitha më. Dhe bllokimi i pasaportës nuk është kufizim i lirisë së deputetit. Do shikoni. A bie kjo ndesh me sanksionin kushtetues në lidhje me deputeti në momentin që ti je në hetim dhe ke një masë sigurie për detyrim paraqitje. Deputetet mund të kishim hequr dhe imunitetin dhe do ishim sot duke bërë këtë diskutim. Po patjetër. Duhet ndryshime kushtetuese. Ibra, jemi në të kalim të minutazhit. Shiko, që ta marrim me qetësi. Neri 37 dhe 38 kushtetuese është shkelur nga ana e Bital, gjykata kushtetuese ka vlerësuar që neri 37 dhe 38 kushtetuese është shkelur nga ana e prokurisë posaçme. Dhe duhemi të jemi të qartë. Dhe ka thënë gjykata kushtetuese ka vendosur dhe ka argumentuar që dy masat sigurimit, detyrim për të paraqitur, një, dhe marrja pasaportës për mos dalje nga shtetit, janë dy masa jo proporcionale që nuk duhet të ishin dhënë të dyja masat. Pra, gjykata kushtetuese thotë, shifare, masa e detyrimit për të paraqitur nuk është e nevojshme që shkosh parlament, sepse e parashikon kodi procedurës penale, thotë, ndërsa marrja pasaportës, ndalimi i daljes së shtetit, është masë që shkel në 37-38 kushtetuese, pra është antikushtetuese masa tjetër. Si shpjegohet që e lexoni në format të ndryshme? Jo, s'është formë, ashtu thotë që vendimi i gjykatës kushtetuese. E lexon ndryshe Petra i ka të tjerë juristë. Jo, pra, jeni ndarë në dy grupime për mënyrën se si e shihni masën e dytë, pra vendimin për masën e dytë dhe pranimin e pjesëshëm nga ana e gjykatës kushtetuese. Afina, gjykata, vendimi i gjykatës kushtetuese nuk le vend për ekuivok. Jo proporcionaliteti i dy vendimeve thotë është shkelje kushtetutës dhe shkel thotë neni 37-38 kushtetuese që bën fjalë për lëvizjen e lëvizjes njerëzve. Thën kjo, nesër gjykata e posaçme nuk mund ta vendos këtë masë për një deputet pa autorizimin e kuvendit? Absolutisht jo. Pra pasaportën? Absolutisht jo. Në mënyrë absolute e kemi vendimin e gjykatës kushtetuese tashmë. Ndaj po them, vendimi i gjykatës kushtetuese e ka rregulluar këtë pjesë dhe ka lejuar dhe gjykata kushtetuese thot, detyrimi për të paraqitur s'ka nevojë që shkosh në parlament. Për arrestin në shtëpi duhet shkosh në parlament, për arrestin në burg duhet shkosh në parlament. Perisha ka bërë me dije se do ta çojë deri në Strasburg, edhe përmes avokatit mbrojtës, jo, tashme ka dalë këtë vendim. Ka dalë edhe lajmi i fundit, tashmë që çështja ka kaluar me president të shpejtë në Strasburg dhe pothuajse jemi drejt shkresave që do nisin. Po, jemi në të kalim të minutazhit. Shkurtimisht, pritshmëritë tuaja nga shqyrtimi dhe vendimi i Strasburgut? Unë besoj gjykata e Strasburgut ka për të arsyetuar vendimin e gjykatës kushtetuese, se tashmë ajo do ankimohet, vendimi i gjykatës kushtetuese dhe nuk unë besoj që Berishës do japin lirinë e plot dhe vetëm ja masi mund të jetë për zotin Berisha, mund të jetë vetëm detyrim për të paraqitur. Pra do të hiqet arresti në shtëpi dhe vendimi i gjykatës së Strasburgut mund të jetë vetëm detyrimi për të paraqitur pranë oficerit publik. Arresti do të diskutohet në kushtetuesin e janar. Për Berishën të dyja masat kanë qenë të rregullta, me fjalë juridikisht. Berisha për masën e dytë, të cilët ka ankimi tani, është sepse ka shkelur vendimin e gjykatës dhe kjo është shumë e qartë. Pra, detyrimi i paraqitjes është proporcionale. Shumë e qartë. Ndërkohë, për masën e dytë të bllokimit të pasaportës, kur për një deputet gjykata kushtetuese është shprehur ka lënë që ju të shkoni në interpretime të ndryshme. Edhe një herë, kur për një deputet ka hetime, heto më mirë është nën hetim paraprak, për këtë person struktura pasazhme kërkon që ky mos largohet jashtë vendit, se përbën rrezik. Ka qesh interpretimi. Po pra, e vendos, e kërkon struktura e posaçme, pa ja kërkon gjykatës. Vendit jo, dhe më pas gjykatës. Jo, gjykatës. Shikojeni dhe flasim bashkë. Shumë kënaqësi të kisha në studio, shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak.